Halo jemi sin kujtime. Agron Peni. Asë ta bu në shtalosh ma në shtu për shtë rast se neve në ka marrë mali me në isene interesante. Ma në shtu, si të kibë në zëkutu. Që është Agron Peni? Falimdeshi në kjo ardhë Agron. Falimdeshi në kjo ardhë Agron. Pse hime në kujtime kretë, mi shto, se i poshë dhe stafin kretë si... Që shtirët kjo? Kjo thirët Amantia. Amantia. Pik muzikore originale jotja, tituluar ma Amantia. Originale është kryimi i fundit, që i imi që është realizu me videoklip, cilin e ka realizu Blend Malushi, edhe në qëzimin shpetim Boshi. Me pamjet Kosovës. Natyres Kosovës. Po, tana i ka Peja, ka Boga, Radovci, pamjet Matbuka. Originale jotë, ja? Krimi jotë. Agroni për ndryshe, për kunder modesti, sonte në metët me njerës modest, është kitarist me rënëmen ndërkomtare. Edhe Agroni, edhe Astriti, i kanë rej bukur do skena ndërkomtare. A, me së përraj, na i sanë pahiri. Shumë se. Jo. Atë të mikrofonin e kemë, hajde Astrit, shka ke që kjo pik, ta shprikon dit jytë, shka pa folë ti për kolegën tëmë. Une me Agronin, mas par jemi mitë shumë të mirë, jemi shokë të ngushtë, jemi bashkëpunëtorë, ka më shumë. Kemi qenë në grupin e Mirë Njohur Latino Band, bashkë. Kemi kujtime të shumëta, koncerte të shumëta, e kemi kogja një jetë të tërë. Kemi edhe një album në bashkë. Edhe po, pra. Si kujtim të qëfar mardhanje kemi posë si dy gitarista, kemi edhe një album. Raportet mira, shoshnore, kolegiale gjithë një? Gjithë mund. A se të pëse, që kjo kongë në ashtini si mëmime, kretë? Se është kompozim shumë i bugur, është kompozim melankolik, është kompozim e cila ka një strukturë shumë bugur, edhe harmonike, edhe melodike, edhe e ka qëndisë shumë bugur shokujim Agroni, cili gjithë mund edhe une kështu edhe në portale dhe kështu i urej suksese. Thjesht është një krim shumë i bukur dhe besoj që kushenin e gjenë vetën ta, qëtinë mëndim është shumë, na i thujmë është shumë dip, është shumë e të vejë. Po, është dhe shumë e bukur. A për do këta grënë, sikur këtë shkëshim me babën për para pi prej flok të bërbire që nasë fëllëshim fëllke baba. A di pse? Është... Po, jo, është ma lezet se Agroni modest, Astriti modest, për veti s'u l'fol që ashtu, as kuj për veti kështu që folin për një një shjetre. A gjeta që zgjive të mirë, Agroni? Një gjeta, po që sonte për folin për muzikë, vështë, jo për... Vështë për muzikë, për përgjofë. E interesant është që kjo se, do më thonë edhe ideja, ka qenë me posë elemente etno, nuanca, përveç asaj flamenko dhe klasiki. Edhe masaj problemi ka qenë të emri, një gjithë një emrën që, si më thonë, mrena vetës përmbon krenari. Po. Atëhere, tu kërku e gjitha një qytet i lirë, me emrin Amantia, që kishë pas egzistu në shekullin 5, para e rëson. Amantët edhe fisi ka qenë. Qashë. Edhe ka rritë me mbjetu në 1000 vjetë, përin kohën kërë e kanë poshtu romakët. Kretë pika tuja muzikore, ose punimet, ose veprat i titullën shumë poetikje për ndryshe, në rastin Amantis, jo, së është poezikja, së është... Ideja është një titull, mi përfshik komplet kuptimin e instrumentalit. Pse si ki bo asiko, a hadje ta kallu me kësisa në skik si tituj? E para përvu, po së dirë ka anglisht. A hadje ta kallu? Let's Diegum. Let's Diegum, po të Astriti. Astriti këta njerës e tyrë fëtër bardh, Astriti, dhe muzike fëtër bardh. Pse Astriti? Nuk bëm pa përmenë, se qyre, najemi edhe përvesh miqë edhe jemi kështu vime shkojnë edhe familjarisht. Edhe kur se s'ko me arru pritjen edhe të ndjerit babit Agronit, se kur jemi të tituit, a i ka qenë njeri jashtë zakonshëm, edhe besoj që Agroni i ka trashigu dhe piti ideologjinë edhe konceptin e tituit, vësaj njeri i ka qenë enciklopedim vete. Po flasim për të ndjerin pra babin e Agronit. Me cilin kom pas fatin edhe me njohë personalisht, me shkëmby, fjali, me nejt, me mësu piti, edhe kur për përmendet Amantia, kur për përmendet edhe shumë titu tjerë, mu me njerë më ranë men, falë goni ndështa e mura fjallin, po me ty jëmë si me vlohën tem, edhe me ty jëmë si me vlohën tem, edhe flasim kështu adim pa rezerva. Edhe ideja
komplet edhe albumit Mirash të Agronit, ato titujt e bukra, këtë kanë qenë dhe thëtë ideja dhe koncepti I babit të Agronit. Edhe ka qenë një njëri që, qëre, ku që ka njoftë e din? Më dhe në gjdo fjallë është e tepër. Nuk për veti, pra, po thëmë, e jo mi luntën që I kom takuat njëri, edhe ku dhe tishtë e mira me pas të nanë Kosovë, veç edhe një 20 tilë kishtë me qenë shumë ma mirë. Po, ardit, falendet astret, ardit, se tha vlovi jam, ardit. Po, po. Që kjo gitarë, pëse së është e shkyjnë këtu? Ku I ka ato gavrat që I ka? A ka e me kjo të mësojmë, dhe shka borë për profesorve? Kjo veç një gavrë, ka mas. Pse ku që lej bashtish kjo vërë? Ka që I operacion një bu kjo? Ju në operacion? Ja, është një farë kombinimi I gitarës, I të dy gitarëve. Kombinimi I dy gitarëve. Edhe së për marko ma tjepër, është ka presim për Agronit në të albën? Një album tjetër, shpresoj që kom I realizu, shumë shpet, jo të këti, pikresh që ti stili, të këti instrumentari, jo si albumin në kalu në solo. Qështë ka emën kë stila, ka emën? Kjo është shumë stili miksu. Thashe dhe majrat ka nuancat etnos, flamenkos. Nuk ka nej stil, është pak si unik. Që atë jo dhe është tendenca e. Printaris, e pëse ju që kryoni shumë e kini një modesti për një ma? Në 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 kërë povë për besë. Në asharën e shprejnë për mes muzikës. Po të pusha dhe ma folë njërës, dhe pas njërës e cja fësi që shkeni jo, jo, këta këtjerë. A disa kishin folën e për televizionin, dhe pytja fundit është, Fa Agron Peni, Allah, ku shra Allah, shra boni për Gjakovën Agron Peni? Shra ki bo për Gjakovën, a ki bo në e kohë, ka I dhe shroto, mashallah? Gjakovën e këmë bo. Këmë I ki bo? Gjakovën. Që Gjakovën, Allah, Gjakovën këmë du të më thonë, ta Gjakovën, dhe ta gjojmë shko është Gjakovën, shkëm konga. Të moni ka qefë shumë më bëjë të të bëjë. Që Agroni, Agroni nga Gjakovën, po është këtë shqiptarisë? Shra kina më Agroni, ta është e ka vetë, së pëdija, së jemi sigur të Azeneli, a dikush për muzikantëve të mirë, dashën të Gjakovës, ka vetë, kush është këtë djallë, pra, fillemke. Agron, që ka mbjëm një më thonë, si më thonë, a është, a o vula, jo, bërë, nuk o vulej, shko, pe. Agron Peni, nuk o vulu, nuk o Riz Vanil, po o pe. Pa, pani. Po, pe, kështë që, dhe shë përdo gjojmë tashën, një pikë jo, po dy. Një moment është e albumit Kalur Mirash, edhe Jakova, Gjakova. Që është të vla thunë Jakova? Gjakova. Shtë e bre dhe një edhe një gëtë Gjakova, thunë. Tëtë jashtë në kryo të dërnisak e të lberit Jakova që Gjakova, dhe njështë në kryo më sërë. Gjakova. Se për në virinat, këmë a thunë. A ka për dërnisën e... Sa që jabim qiftelin edhe dy kalash, ata që jeti kogë. Agroni është miki të gjithëve këtu, Ilberin e do fort t'i zdi pëse dhe Ilberit do ty. Shkat përmendin mësave muzikore, Agron Penin të pare dhe ka. Dina I di shka, a janë njëse veç kja, njësë një ajo në për që unë a ka dojtë. Thank you.
Thank you.